Majoranca bën një hapas për shkak të presionit të opozitës e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës e Bashkimit Evropian në lidhje me paketën e ligjeve që synojnë të luftojnë shitblerjen e votës. Tre ditë më parë, Majoranca ndryshoi draftet e miratuara me konsensus në Këshillin Politik si pjesë e marrëveshjes së 5 qershorit. Por kjo solli mbrëmjen e sëmërkurës, reagimin e opozitës, SBA-s e BE-s, të cilët i kërkuan shumicës të votojë pa ndryshime këto ligje. Pas këtyre komunikimeve, Majoranca është tërhequr duke votuar ligjet ashtu siç ishin dakordsuar me Partinë Demokratike e LSI-n, duke mbyllur kështu të gjithë ndryshimet ligjore në lidhje me zgjedhjet e 25 prillit. Bie dakord me një pjesë të deputetëve, të cilët kanë logjik të plot juridike dhe kanë ngritur disa prej çështjeve që të cilët deputetët i mendojnë që mund të ishin formuluar ndryshe, por si kryetari i grupit shumicës në parlament, duhet ju them që nuk ka ndodhur kurrë që Partia Socialiste të shkeli ndonjë marrëveshje e për këtë qëllim. Vota jonë sot për të 7 ligjet është pro. Në këtë seancë parlamenti zgjodhi edhe antarin e 5 të gjykatës kushtetuese Altin Binajn, votim që shënoi mbylljen e përgjegjësive të kuvendit për ngritjen e kushtetueses. Nga ana tjetër, parlamenti rrëzoi dekretin e presidentit të Republikës Ilir Meta duke i hapur rrugë hyrjes në fuqi të buxhetit për vitin e ardhshëm.